Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Alt Telekom kanë mbjell 80 drurë dekorativ, përkatësisht 50 panja amerikane dhe 30 albicia. Pemët janë mbjell në dy prej rrugëve të kryeqytetit ku mungon të gjelbrimi. Vetëm në këtë sezon, Bashkia e Tiranës ka mbjell rreth 3000 bimësi dekorative. Nënkryetari i bashkisë Eno Bozdo tha se në një harë kohor prej afro 2 vitesh e gjysmë, janë mbjell rreth 16000 pemë e bimësi dekorative. Sot kemi mbjell 80 pemë dekorative në dy rrugë kryesore që drejtojnë në qendër Tiranës. Ne kemi mbjell këtë vit rreth 3000 bim pemë dekorative në qytetin e Tiranës dhe në afërsisht 2 vjet e gjysmë të administratës bashkisë rreth 16000 pemë dhe bim dekorative. Është përqasja jonë tillë për të rritur hapësirat e gjelbra, për të shtuar ato hapësira atje ku ato kanë ndihmuar dhe nëpërmjet rikualifikimit urban. Ne i kemi shtuar si përfaqe shtesë Tiranës, afërsisht 27000 metra katror gjelbërim. Zëvendës drejtori i përgjithshëm dhe drejtori administrativ i Alp Telekom, Osman Dinler, u shprej kënaqur nga bashkëpunimi me Bashkinë e Tiranës dhe premtoi se do të jetë prezente edhe në projekte të tjera. Bugün de yine 80 tane fidanımızı dhe jam shumë i gëzuar e kënaqur që ne sot mbjellim 80 fidan në dy rrugë të ndryshme në një bashkëpunim të shkëlqyer me Bashkinë e Tiranës. Dhe këto gjëra të bukura mendoj se na zbukurojnë neve si njerëz, na zbukurojnë neve si kompani dhe zbukurojnë dhe qytetin tonë dhe shpresoj që këto projekte do të vijojnë edhe më tej. Devam edecek.